Faleminderit, doktor Sunderi. Atëherë, siç shihet edhe nga këto prezantime të shkurtra, situata e epidemisë në Shqipëri këto dy javë paraqitet e qëndrueshme me një tendencë të lehtë ulje në incidencat dyjavore, por që është një tendencë ulje e cila pritet të konfirmohet ose jo në javët në vazhdim. Nga ana tjetër, akoma nuk kemi të dhëna të sakta ose mos të plota për pranin e virusit tashtu quajtur virusi anglez në Shqipëri. Në diskutimet e bëra sot në mbledhjen e komitetit të ekspertëve, mendohet që kjo situatë qëndrueshme natyrisht që është pasojë e masave të marra, të propozuara dhe të marra gjatë dy javëve të fundit dhe për këtë arsye ne mendojmë që në këtë lloj situate të vazhdojnë të mbeten në fuqi. Pra, të vazhdojë të mbetet në fuqi ora policore që fillon mbas orës 22, universiteti të vazhdoj edhe për një periud dyjavore online, pa prezencën e studentëve fizikisht në praudhitore, dhe po kështu fluturimet me Britaninë e Madhe të mbeten të pezulluara deri në datën 18 janar. Si që e tha dhe drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik, është një situatë të cilën duhet jemi shumë të vëmendshëm, sidomos në me priten ato pasoja që mund të kenë dhënë grumbullimet në festat e fund vitit, prandaj të vazhdojmë të mbajmë masa të cilat propozojnë nga autoritetet shëndetësore, të respektojmë ato që kemi thënë, të vazhdojmë të përdorim maskën të gjitha ambientet qofshin këto të hapur apo të mbyllura dhe natyrisht të vazhdojmë të ruajmë distancimin fizik dhe ato social. Ju faleminderit. Thërë në qofë se ka ndonjë pyetje, jemi këtu për të përgjigjur kujdoje. Dhe ka nevoj për shkime të posaqme dhe sigurisht për njerë infekcionisti cili dhe din tashmë është i gjithi në funksion të pacientëve në COVID. Faleminderit ema për pyetjen. Se si do të trajtohen dhe ku do të trajtohen pacientët të cilët kanë sëmundje të tjera infektive, është diçka të cilën ne kemi parashikuar që në fillim të pandemisë. Pra, se të sëmur infektiv ka pasur, jo vetëm tani, ka pasur qysh në mars, në prill. Dhe si pas specialiteteve të ndryshme, ato janë stabilizuar në për spitalet të tjera ku janë vendosur dhoma të posaçme për ata pacientë të cilët kanë pasur nevoja të tila. Si për shumë neuroinfekcionet, po trajtohen në një repart në dhoma të veçuara në neurologji për shumë. Dhe pa dyshim që janë mjekët infekcionistë të cilët i konsultojnë së bashku me kolegët e tyre të specialiteteve të tjera dhe i ndjekin. Dhe e them me shumë kënaqësi që janë trajtuar mjaft pacientë me shumë sukses në këtë mënyrë gjatë këtyre 11 muajve. Faleminderit Ornela, atëherë po e filloj me pyetjen për vaksinimin, siç e kemi thënë, vaksinimi do të filloj brenda muajit janar. Natyrisht që do të jenë, ashtu siç e kemi thënë vazhdimisht, do të jenë mjekët, të gjithë personeli shëndetësor, fillohet me personelin shëndetësor që punon dhe jep asistencën në të katër spitalet COVID dhe pastaj në urgjencat dhe në reanimacionet. Pa dyshim që i kemi të gjitha të studiuara dhe të plota
kapacitetet për ruajtjen e vaksinës, qoftë vaksina që është e Pfizerit, që kërkon ato kushtet e minus 70-75, ashtu edhe vaksinat e tjera, dhe njëkohësisht kemi një listë të plot të të gjithë personelit shëndetësor, jo vetëm që punon në spitalet COVID, po që punon në të gjithë vendit. Pra është një proces i cili është i mirë menduar. Përsa i përket pyetjes tjetra, më tepër ishte një sugjerim, do të thonë duke mua, por që natyrisht ne kemi thënë gjithmonë që betejë e COVID-it nuk është vetëm betejë e shëndetësisë, është një betejë e të gjithëve. Pra, ku përfshihet edhe media, përveç strukturave policore që sugjeroni ju dhe që natyrisht kanë qenë të përfshira, inspektoratit e tjerë, por në qoftë se ne nuk kemi të gjithë, duke filluar nga qytetarët që janë të parë që duhet i zbatojnë dhe jo më kopë çdo informacion i yni, përfundon me një thirrje për qytetarët për të zbatuar ato masa që ne rekomandojmë, natyrisht që duhet të jenë përfshira dhe strukturat e tjera, duke thënë edhe media. Faleminderit.